Të krijosh këngë nuk është e lehtë as pak. Duhet punë dhe përkushtim, mbi të gjitha edhe talent. Por të krijosh këngë aq të mirë sa që të konsiderohet edhe hite, është akoma më vështirë. Gjithmonë mund të pyesim se a ka ndonjë sekret apo ndonjë detaj kryesor që duhet gjithsesi të kemi parasysh për të krijuar një hit. Krishnik Avdiu, njëri ndër kompozitorët më të pëlqyer nga estrada shqiptare, për emisionin Make It Higher shpalos sekretet dhe detajet e krijimit të një super këngë. Okay, sa i përket hiteve, për me qenë një këngë hit, ne nuk mund të garantojmë që në fillim që është kënga hit. Po për të pos elementet e hitit, duhet me pos një tekst mirë, të kapshëm, një vijë melodike të mirë, të kapshme, edhe të lehtë për të mbajtë mend. Kaç. Këngë të shumë ta kemi ndëgjuar nga artista shqiptar, këngë që kanë lënë kujtime janë vlerësuar nga publiku. Shpesh edhe kemi shprehur interesin të dimë se kush ishin bashkëpunëtorët në ato këngë, e madje jo rallëherë kemi hasur në emrin e kompozitorit Krishnik Avdiu. Se cilat janë hitet në të cilat kishte dorë Krishniku, na tregon ai vetë. Këngët janë të shumta. Në nisë me i përmenë me rëndë, janë shumë edhe morëm këtë kohë në emisionit. Por për i veqoj disa këngë që po mbi në rëmen tash, që do të më kujtohen tash. Sokoli Nonës, Remzi Osmani. Kamarjerë, Gjela, kënga fundit. Në telefon, Gjela. Kalomir, Gjela. Labino Tahirit, si gjithet Pranverë. Shrede Beluli, Kna Qërini. Taulan Baraliu, Duro Zemër. Nuk ta bëj haram, Taulan Baraliu. S'po më kujto me Mentor Kurtishi, zjarë. Shumë, s'po më bindë me nërë. Se cili profesion dëshiron talent, punë për kushtim, e muzika do dhe artë në vete. Në shumë rastet të gjithë gjejmë do një inspirim diku. Inspirimi është, shumë her nga këngëtorët perceptuat gabimisht, kuptuat gabimisht, kur i thu një këngëtore që e kam godit këngën, ne përdorim jargonin ton, e kom rrok këngën. Po qysh ka të shpejt, 10 minuta e më pytje. Ai 5 minuta që, mund të qenë 2 minuta që kur të bjenë nërmen diçka dhe e bëni këngë. Zakonisht të baladat, do të pak ma shumë djesi, do të pak ma shumë përjetim, do të pak ma shumë me dasht, me boni baladë. Për me boni baladë, me doshë me boni baladë. Për këngët ritmike, zakonisht është një fjolë mjafton, edhe kaq. Inspirimi është aty për aty, nuk është se duhet me mendu shumë për me boni. Në base është edhe dhënë tipi i Zotit, nuk e di. Të krijosh këngë të mira dhe me vlera artistike, jo vetëm kompozitori luan rol të rëndësishëm. Një pjesë të kësaj pune për bashkëpunimi me këngëtarin gjithmonë është i rëndësishëm dhe i detyrueshëm. Për këtë na tregon edhe vetë Krishniku, i cili ka kohë që merret me këtë profesion. Është e rëndësishme kur ta bëjmë një këngë, domethënë me ditë për këmpë e bojmë. Ju me post një këngë edhe mja prezentu këngëtore me thonë kjo këngë është për ty, sepse ka mundësi me ronë desh me stilin e ti. Dhe me thonë, pak a shumë në kur i njësi këngë të di për këngë me bojë dhe ja, e di që i flenë ati këngëtore që bëjë këngë. Për këtë arsye nuk më ka ndodhë me dështu asë një këngë janë. Por cilat janë detajet më të rëndësishme, apo cili është sekreti më i veçantë për të rezultuar i suksesshëm në këtë punë? Sekreti nuk është sekondën e sekret. Shikoni, ne kur mendojmë me bo një këngë, mendojmë me bo një këngë për të përfituna, për mja po hojrin dhe këngëtori, edhe thjesht popullë me po s'ka me ndëgju. Unë mendoj që për më bo hit një këngë, për me qenë e sukseshme një këngë, nuk është sekondën e sekret, po është ajo me fjallë tjera në konvorët për neve, është diçka që e cakton Zoti edhe kur nuk i dihet. Nështë të një kongë që na nuk e mendojmë hitë që do t'jetë hitë, ajo kongë, pikrisht ajo kongë do t'bëhet hitë. Kur nuk i dihet, nuk është sekondën e sekret. Krishnikun e kemi parë të punoj balada, këngë ritmike dhe mës aksis zhandrët të ndryshme, por si duket mësë shumë t'ja të i pëlqejmë baladat. Definitivisht baladat, ritmike t'i bëj, kom bo shumë këngë ritmike. Ja, këtë këngë në plesni, më i plesni që ja bona Remzijës, tash, që ditërisht, unë nuk e kam ditë që kam e ecë konga, e kam post një parandjenjë që kam e ecë konga, po pse i kalon milion që një klikimeve, nuk e kam besu, për asyri se nuk është stili muzikës, sikur këngëve hip-hop që në dëgjone për klube, a i lëqojnë DJ të në kohën edhe klikohën, unë edhe ashtu nuk e bëj motin e në dëgjushmëris me klikime, po baladat më flenë ma shumë e gjej vetën, ma shumë e du shprehjen e një përvojtnije me një kongë, se sa shprehjen e një gëzimi.
Të krijosh këngë për këngëtar të tjerë, madje të cilat cilësohen këte, është vlerë e madhe dhe sigurisht këtë tregon edhe talenti që Kreshniku ka. Por ai përveç kësaj ja del edhe me këndimin. Por sikur do të vi ai me ndonjë projekt të tij, nuk e di. Un realisht e kam kënduar një këngë, të cilën e ka bë edhe tekstin edhe vjen melodike e ka bë Goldie G, Ariani, dostin tem. G. Edhe është kënga i dedikuar vendit bekum Çobës, Hoxhit, i dedikuat një ndjesi e një përjetimi që ka përjetu Goldi, kësa ka qenë Haxhi, edhe kam kënu refrenës e kongre. Po të puna këndimit shpesh me këngëtorë kur ja dërgoj demot, më thujmë se speknon vetë. Është diçka që nuk është se e du shumë këndimin, o më shkon këndimi, po nuk është se e du shumë. Por cili do ishte mesazhi një kompozitori me një bagazh të madh hitësh për të gjithë ata kompozitorë të rinj që mendojnë të fillojnë me këtë profesion? Okej, prirja s'pore duhet motët. Jo motje në kuptimin klasik të fjallës, po. Ku të shkruhet një tekst, apo ku të bëhet një vijë melodike, flas për të punë e kantautorëve. Duhet me ditë me shkru kongë takt për takt. Duhet me njoftë taktet muzikore, edhe me ditë se si e bëni kongë. Për shembull, ka shumë rrokje që nuk lidhen, nuk i përshtatet, duhet me ditë çfarë sinonimi me vunat në atë pjesë për me rrota aman. Unë kompozitorëve dhe tekst shkruzve të ri, ja vloni porosile të punojnë, diçka që ja u merë mendja që depërton të regë edhe mos të hezitojnë, me ja prezentu një kongë këngëtarit, se këngëtarët nuk është se të kafshojnë, apo të hojnë, apo të apojnë bajat, apo... Këngëtarët janë njerës të rëndom që në momentin që ja observon një hit, një kongë të mirë, një kongë që i ka elementet për hit, ata i mirë presin. Unë kam vepru edhe vetë kështu. Tash kam kërkesa vetë prej këngëtarëve me punu kongë, po në fillim ju kam prezentu kongë, për me mujtë me jetës me mritë e ku kam mritë tash. Kreshniku do të vazhdoj ende të bashkëpunoj me artiste e stradës shqiptare. Ata së bashku prap do të munduan të sjellin hit e madje disa veç edhe janë afruar publikimit. Ekskluzivisht për emisionin Make It Higher, Kreshnik Avdiu zbulon disa nga këngët apo projektet e ardhshme të këngëtarëve në të cilat kishte dorë ai vetë. Faleminderit shumë, unë e shfrytëzoj të përshëndet gjithë shikues të televizionit Dosma, edhe me përshëndet qytetin tem prej nga vi periferizohet, ku ka shumë artista. Projekte jam të punu shumë, fillimisht jam i ngarku me një album prej 10 këngëve, që do t'jenë këngë të reja live, për këngëtori me cilin punojnë, se zonë është Gjela. Gjithashtu, do me thonë një këngë për këngëtori me cilin punojnë te, është Betim Ali Hajdare, cilit jam t'ja bo një këngë, sot për hirtë parë e mervesh që jam t'ja punu për mi e dërgu demat. Gjithashtu në menazhimin e menazhirit të CD Events, Avni Selimi, po i punoj një këngë për Sabri Fizullohun, një balad për Sabri Fizullohun, një këngë ritmike për Sabri Fizullohun dhe Hajro Cekën, gjithashtu. Po punoj një këngë për Nejma Bozën dhe Mirje Bron, një këngë për Mentor Kurtishin, një këngë për Sinan Hoxhën, një këngë për Iva Kajtozin. Këtë janë projektet me cilat po mirën vazhdimisht. Zemra u braktis në fa